Ministri Turizmi dhe Mjedisit Blendi Klosi ka hedhur poshtë akuzat ambientalistëve se aeroporti i Vlorës do të ndërtohet në një zonë të mbrojtur dhe ka rithjesksuar ekzistencën e një aeroporti të mëparshëm në atë zonë. Klosi tha se bëhet fjalë për një peizazh të mbrojtur dhe jo zonë të mbrojtur, dhe ndërtimi do të bëhet sipas një projekti studimor të Mjedisit në zbatim të gjitha rregullave. Kompania që do të marrë pjesë dhe do të zhvillojë projektin, padyshim do të paraqisë një projekt mjedisor, një studim të plot se si do të zhvillohet ajo zonë, se si do të mbrohet e gjithë biodiversiteti i zonës nga ky zhvillim kaq i rëndësishëm i industrisë turistike dhe industrisë ekonomisë shqiptare. Kur të jetë ai projekt, ne do të ftojmë të gjithë të interesuar, sidomos shoqatat e mjedisit, cilët janë gjithmonë pjesë e diskutimeve për projektet caktuara, por projekti, le ta themi qartësi për shqiptarët, nuk është në zonat tona buferike, nuk është në zonat tona të mbrojtura, por është në një sipërfaqe e cila brenda rregullave të zhvillimit ka qenë dhe do të vazhdojë të jetë një aeroport. Klosi, i shoqëruar nga deputeti Damian Gjiknuri dhe kryetari i bashkisë Dritan Leli, morën pjesë në lançimin e iniciativës për mbjelljen e pemëve në peizazhin e mbrojtur Vjosnart. Flora e peizazhit të bukur, e natyrës të bukur, e kombinuar me lidhjet moderne të transportit, do kthehet atë që ne kemi thënë gjithmonë, Vlorën ta bëjmë një qendër të jashtëzakonshme të rëndësishme të jugut Shqipërisë. Ndërkohë, kryetari i Bashkisë së Vlorës foli për projektin në bazë të së cilit do të bëhet rivitalizimi i pyllit të sodës, i cili do të shërbejë si parku i qytetit. Do të kemi një projekt të cilin ne kemi fituar tani më, do të fillojmë në muajt në vazhdim për rehabilitimin e hapësirave të dëmtuara në pyllin e sodës, në ato që janë pjesë e Bashkisë së Vlorës, për të krijuar një park rekreativ për banorët e këtij qyteti dhe mbi të gjitha për ata që ne duam të vizitojnë qytetin në muajt në vazhdim.